Të kundër të gjitha këtyre pyetjeve, përfshirja e terenjve në procesin që ndikojnë në jetën e tyre është e ulët. Në 15 shtator, në ditën ndërkombëtare të demokracisë, aktivizohuni dhe merrni pjesë në diskutime në qytetin tuaj. Shfrytëzoni të drejtat tuaja demokratike. Dita ndërkombëtare e demokracisë, sot dhe çdo ditë.